Mi mbrëma në një episod tjetër të Dalina Show dhe sot do trajtojmë për jetët që nuk I zgjodhëm vetë. Ç'do thotë kjo? Jetën që ne e bëm sipas dëshirës së familjes tonë. Dhe që në një moment mi mbrëma Jona, kuptuam që ndoshta nuk është ajo që çfarë duam të bëjmë. Disa ngecën me ato lloj zgjedhje, të tjerë rebeluan, të tjerë gjetën një hapësirë, qoftë me bekimin e prindërve, por qoftë edhe duke sakrifikuar marrëdhënien me ta. Sot kemi historinë e një vajze që jetoi 30 vite sipas prindërve, sipas dëshirës së prindërve, madje ndërkohë që ai përkushtoi kaq shumë dëshirës, I bindej kaq shumë dëshirës, synimeve, qëllimeve të prindërve të saj, në fund pasurinë ata ja lanë motrave. Kemi më pas imigrante që u ndan mes dy kulturave, mes traditës, mes një familje shumë konservatore shqiptare dhe Italisë, ku ai jeton edhe që donte një vend më të lirë, ku mbas moshës 18 vjeç, të rinjt kanë të drejtë të zgjedhin. Kemi një grua 50 vjeç, e cila është martuar me burrin që I zgjodhën prindrit, por ka dhe një plagë tjetër, ajo nuk mundi të vazhdonte shkollën sepse kjo nuk u lejuan nga prindrit e saj. Dhe në fund kemi një histori shumë interesante, më them një nga histori më interesante që ka ardhur tek Dalina Show deri tani, është historia e një vajze e cila u arratis, realisht është arratisur për të bërë jetën e saj, duke sakrifikuar dhe marrëdhënie me prindrit. Shumë interesante historia, është si thua, është ana tjetër e medaljes. Ata që u bindën dhe vajza e fundit që rebeloi. Do ta kemi, në fund kemi telefonata, kemi video call, kemi një natë të ngarkuar me histori. Edhe u thash fjalën ngarkesë, por nga ana tjetër dua që të komplimentojmë pak njëra tjetrën se jemi veshur pastel sot. Dhe duket bukur. Kemi zbutur pak të. Kemi zbutur edhe për regjin ishte një zgjedhje shumë e mirë. Faleminderit për Marcelin ton. Ndërkohë e di çfarë më bëhet shefi tani mua, edhe pse ka shumë histori të tilla, më bëhet shefi që kemi hyrë në një fazë ndërgjegjësimi, edhe për marrëdhënien familje, edhe për ato që na ka ndodhur, sepse realisht të gjithë ne, pa përjashtimi, kemi marrë si të mirëqëna ato që na thonin prindrit, sepse ndoshta ka qenë dhe sistemi dhe shoqëria e tillë. Për disa ka funksionuar, mendoj që ka shumë njerëz që sigur ka funksionuar jeta, kanë bërë ato dhe nuk është se kanë ngritur pikë pyetje. Po është efekti pasqyrë që ka funksionuar. Ç'do thot efekti pasqyrë? Që vazhdon njësoj si prindi, sikurse prindi jon ka vazhduar njësoj si babai, mamaja e vet, të njëjtën gjë, edhe fëmia vazhdon. Mendoj se po mbaron pak kjo periudha e autoritetit në familje. Dhe një sfidë tjetër, kjo ndoshta për të hapur një temë të re në vijim, që mund të jetë prindërimi shumë liberal, shumë hiperprotektiv, që jo bën gjërat gati fëmijëve. Pra, në një farë mënyrë po I vjen pak fundi I kësaj familjes që përpiqet të mbizotrojë, të jetë shumë dominante. Por ka lënë pasoja tek brezit 80-90, që janë prindrit e sotshëm, të cilët po kalojnë një stres me mënyrën se si edukojnë fëmijët me frikë shumë të madhe. Dhe çka kanë vënë re, pavarësisht për shembull si historia e zonjës 50 vjeç që është martuar me burrin që zgjodhën prindrit. Ka shumë histori të tilla, se kishim edhe herën e kaluar tek një temë përpara temës së famshme të seksit. Pavarësisht se ka shumë histori të tilla nga prindër të cilët kanë një nivel të ulët të intelektual, në këtë rast, tek prindrit si thua diktator, ato që kanë diktuar jetën e fëmijëve të tyre, ka shumë edhe në raste intelektuale familje të ngritura. Njohun raste për shembull që kanë detyruar të çojnë drejt rrugës së mjekësisë, apo ekonomisë, apo të mbajnë bizneset e familjes. Dhe e çuditshme unë prandaj po them që shumë nga këta që kam njohur unë gjatë jetës sime nuk është se kanë diskutuar zgjedhjet shumë. Domethënë, madje ka bërë përshtypje dhe mënyra si flisim me prindrin me një krenari të jashtëzakonshme, që kjo është zgjedhja ime. Nuk janë vënë në pikë pyetje dhe janë marrë si normale. Po më shumë këto rastet e prindërve, dhe pse kanë një lloj formimi dhe bien ndesh me atë që mësojnë dhe atë që edukojnë, më duket pak si shfaqje e fëmijësh. Një teatr për të treguar se kush është fëmia që I përshtatet normave dhe është më I miri në mes të gjithëve atyre cilët neve duhet t'ja prezantojmë. Por duket funksionale, por ka gjithmonë pasoja. Ka gjithmonë ne po shikojmë tek prindrit tanë, sa të frustruar janë në nivel emocional, sa shumë grinte njëri me tjetrin, vetë çifti, dhe si fëmia është vëzhguesi asaj panorame vazhdimisht. Pra nuk është se kanë funksionuar, thjesht duken sikur funksionojnë. Kemi pasur famshëm në një panajir fëmijësh, do I quaja unë, ku prindrit ekspozonin vlerat e fëmijëve të tyre dhe ndoshta I hiperbolizonin këto, të gjithë prindrit pa përjashtim, po flas edhe për veten time, ndonjëherë ka pasur dhe hiperbolizime, nëse mund t'i thojë mamit, qoftë unë, po shoqjet e mia se bënim si shaka këtë,
që i thonin për shembull fillova një stazh diku, unë ndërkohë në Shqipëri kisha filluar punë. Këmton edhe ishte vajza ime është me gjitha 10 ka vetëm një 9 në fizkulturë. Edhe kjo pjesa që ndoshta ne edhe si prindër identifikohemi dhe me sukses, është pak natyrale që edhe unë të gëzohem për sukseset e gocës. Se unë sapo erdha këtu po flisja për diçka që kam bërë te goca ime. Kështu që është shumë kënaqësi kjo, po mendoj që është mirë që ta ndash si kënaqësi është një gjë tjetër, ta ndash. Po, unë diçka që kam vënë re tek prindrit është që prindrit shqiptar duan shumë të sfidohen, pra kanë nevojë të sfidohen sepse ndryshojnë. Përshtaten me zgjedhjet e fëmijës në vazhdimsi. Varet se si ndodh ajo pjesa e të qenit konfliktual mes dëshirës. Kur thua kanë qejf të sfidohen, do thotë që u pëlqen që tu dalë vetja? Ata nuk janë të vetëdijshëm, një pjesë e prindërve shqiptar që disa gjëra që i kanë mësuar duhet t'i ndryshojnë. Nuk janë të vetëdijshëm sepse për ta është normalitet. Dhe normalisht tek fëmia do transmetojnë atë që për ta është normalitet. Është fëmia ai që ose ajo që e bën ndryshimin, se ndryshimin në shtëpi dhe prindi adaptohet gradualisht sepse në shumicën e rasteve pranojnë. Kanë pranuar martesa me të huaj, kanë pranuar ndryshime të gjinisë, kanë pranuar shumë gjëra të cilat nuk i kishin menduar kurrë që do pranoheshin. Kështu që ata kanë dëshirë të sfidojnë dhe kuptojnë shumë vonë. Prandaj duhet ti sfidojmë si fëmijë për diçka që është normalisht e mirë që të vijohet, jo të shkojnë në regrese të tjera. Do kemi pas pak historinë e parë dhe do vazhdojmë me analizën tonë, po në raport edhe në lidhje edhe me histori që do të vinë. Është historia e Chloe, 32 vjeç, e cila për 30 vjet ka bërë jetën që deshnin prindrit e saj. Pas pak në studio. Kemi tani Chloe-n, është 32 vjeç, ajo është rritur me një kontroll strikt, me krahasime dhe me pritshmëri të pamundura të vendosura nga prindrit e saj. Ka punuar shumë vite, gati 9 vite për të mbajtur familjen. Dhe ndërkohë në fund, surprizë, prindrit ja kaluan pasurinë motrave të saj binjake. Sot ajo thotë që nuk ka shoqëri, nuk ka mbështetje financiare dhe ka një vetëvlerësim të ulët. Pikërisht nga kjo marrëdhënie e krijuar me prindrit dhe kjo dëshirë për dëshirë apo ndoshta nuk e di, nuk besoj që është dëshirë më shumë si një zgjedhje për të bindur atyre. Chloe? Po. A dëgjove hyrjen që bëra? Po. Qa djeve kur e dëgjove? Asnjë gjë. Asnjë gjë. Se unë e kam qik shumë merak, kur lexoj hyrjet se si kemi bërë për njerëzit dhe kemi në telefon, të them se si mund të tingëlloj atyra, ajo gjëja që ata vete kanë thënë për veten e tyre. Më fol pak më shumë për veten. Kur e kuptove ti që nuk ishte jeta jote që çfarë po bëje ti? E kam kuptuar kur shifja se çfarë jetë bëjnë shoqet e mia dhe ku isha unë krahasimisht me ato. Unë gjithmonë i thosha vetes që unë jam bërë një prind adoleshenti që 20 vjeçë. Jam rritur para kohë, jam bërë me fëmijë, po pa pas realisht fëmijë. Ke pasur motra më të vogla apo jo? Po. Edhe kur motrat ishin 15 vjeç, kam filluar shkollën gjimnazin, sakt kolegjin e kam bërë në Tiranë dhe kam jetuar me mua. Dhe unë atë periudhë të kujdesesha për to se ishin adoleshent. Po ndërkohë duhet edhe të punoja, edhe të sillet ardhurë në shtëpi dhe në këtë mënyrë jam detyruar të heq dorë nga qefet e mia, nga të dalurat, me gjërat e mia, vetëm që tisha pranë tyre që... Po flet për një pikë të jetës, një moment të jetës që është atje, por nuk fillon këtu, apo jo? Se si ti përfundove duke u kujdesur për motrat e tua, e ka më të gjatë, është histori më e gjatë, fillon që nga kush janë prindrit e tu, si ka qenë marrëdhënia, si e rritur ti nga prindrit e tu. Mund të më thuash pak më shumë për mamin dhe babin? Mua fizikisht, materialisht nuk më ka munduar asnjë gjë. Neve në shtëpi kemi jetuar gjithmonë shumë mirë, pasi që dy prindrit janë të dy të arsimuar, kemi pas të ardhura shumë të mira. Vetëm gjë që kam munduar ka qenë dashuria që unë nuk e kam ndjerë, që paktën. Nuk e kam ndjerë asnjëherë, se ka qenë tipa shumë të ftohtë. Shumë të ashpër. Shenjash të kanë dhënë të mami ka qenë shumë e rept. Ndërkohë ti i thua që mami edhe të ka ofenduar, nuk të ka quajtur të bukur, të ka dashur të ishe me dhjeta shkëlqyshëm. Gjithmonë. Nuk e bukur, ti pretendon se me atë surat do të ngacmojnë, ku pretendon të shkosh. Sa që në kafte për shembull në adoleshencë, kur unë isha
Ria dhe shikla vetëm pasqyrë, thoshte, ka sa shumë të ngelesh, nuk do zbukurohesh me shumë kopën pasqyrë. E Ta ke thoshte, pasur surat i ke? pa. Ta thoshte në nerva e sipër këtë apo mbas ndonjë sherri, gjatë sherrit apo ta thoshte edhe kështu krejt rastësisht nëpër shtëpi? E thoshte në mënyra të ndryshme, ndoshta mund të ishte vetëm ngarkuar edhe më thoshte mua në një fjalë. Po për pjesën e notave, të kërkonte 10 absolute, pra në qoftë se si ishe me notat një herë. Po. Unë kam qenë 90, po 10 nuk është se kisha absolut. Donde isha patjetër absolut, se krahasohet me mitë e kolegëve të vet apo me shokët e klasës që kisha unë, se kam qenë klasë pilot. Në krahasonte me ata që ishin me 10 absolute, thoshte pse ti mos jesh 10 absolut, kur ndërkohë ata janë 10 absolut. Ndërkohë unë dia shumë miq nuk kisha 10 absolut. Unë jam një 8, një 9 edhe kaq. Të krahasonte me fëmijët e kolegëve, Është po. të pjesë që më thliqe para shoqeve, që ke këto nota, vetëm ti e kështu. Flese për gocën e një shoqes vetë që ishte 3 vjeç me vogël se unë. Është asaj nuk i mungon as presja, i mëson përmend është dhe presja dhe pikën, kurse ti nuk mëson si ajo. Po ti ç'a bëje kur të kërkonte mami, domethënë Në të fliste fillim kështu? mërzitesh, Në fillim mërzitesh, se dhe vetë sa po edhe pse nuk mësoj dhe nuk jam kaq mirë sa ato, se nuk është se më mungon diçka. Po pastaj në zonë kuptoja dhe isha tonë në pregiste, nuk është se e vrisja shumë vendin. Fillova dhe unë pasaj që edhe të reagoja më shumë. Se fillova dhe kuptoja që dale se këto gjëra që po më bën kjo nuk janë okej. Tani duke qenë se ne në këtë program po flasim për dhe je një nga historitë për fëmijë që kanë bërë zgjedhjet e prindërve, universitetin bëre degën që donin prindrit? Jo, ishte dega që unë arrita të fitoja. Nuk arrita do të fitoja degën që unë desha. Ishte zgjedhja e tyre pasaj që unë mos të kërkoja më shumë. Mos të provoja me në fazat e tjera të aplikimit në universitet. Sepse unë kam humbur degën që doja për shumë pak pikë, edhe vetëm se ata nuk pranuan që unë të vazhdoja të kërkoja fazat e tjera të aplikoja, unë humba, nuk pata shansin që të kaloja në degën që doja. Pse nuk pranuan? Kështu doni, jo se nuk e dim se qa mund të ndodhë. Mund të marrin degën që ke dhe ngelesh pa shkollë fare, që është do bësh kështu dhe pikë, edhe unë kam thënë vetëm një, okej. Këtë kush ta tha ty që mos shko? Ishin të dy prindrit apo vetëm mami? Se babin nuk e ke përmendur Të shumë. dy, sepse me babin kemi pas vetëm një marrëdhënie korrekte. Nuk është se kemi qenë shumë afër, me mamën rrini më shumë. Ti deri në këtë pikë Po, të universitetit nuk është se vjen diskutim asgjë ç'a thoshin ata. Theqën, ke i pasur një moment që mund të reagoje, Nuk zbatoja urdhra. thjesht zbatoje urdhrin. Dhe ke dhe dy motra më të vogla, të cilat, siç e the në fillim, tani do të kthehemi te ky moment, ti po kujdeseshe për to. Pse përfundove që kujdeseshe ti për motrat? Edhe këtu u bë fakti kryer. Unë nuk pata mundësi as të thoja diçka dhe as nuk thash diçka asnjëherë. Thjesht më thanë kështu do bëhet edhe unë e pranova si gjë. Në atë moment edhe më pëlqente se thosha në fund unë jam e aftë të ndihmoj familje, jam dhe unë dikushi për të shtëpi, nuk është se jam askushi. Sepse në momentin nuk e kupton se sa investim të duhet, si fizikisht, si financiarisht, si mendërisht, energji, çdo gjë që duhet, nuk e dija në atë moment. Derisa u përballa, pastaj atë kuptova se sa shumë me ezauronte si gjë. Do ta kuptojmë dhe neve dhe shikuesit historinë tamam. Ti kujdeseshe për motrat e tua në Tiranë, sepse motrat erdhën për shkollë dhe ti u kujdese për to këtu. Tani, kur thua u ezaurova dhe ekonomikisht, çdo me thënë, kujdeseshe edhe i mbaje ti, i mbaje ti me lek? Ti ndërkohë punoja? Çdo gjë. Unë kam qenë 22 vjeç kur motrat erdhën. Sa po mbarova shkollën e fillova direkt punë. Unë kam filluar punë, mbarova shkollën në Qershor. Unë kam filluar punë direkt në Korrik. Dhe motrat kanë ardhur në shkollë më shtator, që kështu unë isha në punë. Pra më fal, po prindrit kontribuonin financiarisht apo? Shumë pak. Komplet pjesën më të madhe, më të ngrënë, të pirë, çdo gjë e kisha unë. Pra ti me një rrogë të vogël mbas universiteti, duhet edhe këtë qiran ti e paguaja? Jo, neve jetonim në shtëpinë që kishim bler prindrit për ne në Tiranë. Okej.
Dhe ti kujdeseshe jo vetëm financiarisht, që ke pasur një peshë si thua, por natyrisht kujdeseshe edhe që motrat në gjimnaz ende adoleshente, kujdeseshe për to ku iknin, ku vinin, pra për gjithçka kishe ti përgjegjësi. Po, për çdo gjë ishte më ishte thënë që nëse ndodh diçka, përgjegjësia është e jotja. Për shembull, nëse binin nga mësimet, mua do më pyesin çka ka ndodhur, pse ka nga mësimet, pse se ke vënë ti këtë gjë. Shkoja gjithmonë në mbledhje prindri, shkoja unë për motrat. Dhe sa vite zgjati kjo? Unë isha si një mami. 3 vite kolegj, dhe 5 vite gjys, afërsisht 6 ta fillova dhe punë, shkollë dhe puna. 9 vite total. Ti e përkushtuar motrave të tua 9 vite, nga mosha 21 Ty? deri në 30. 22 deri... Po, 31. Gjatë këtyre viteve, si ishte jeta jote sociale, jeta jote personale? Nuk isha më asnjë shoqe, nuk dilja, sepse nuk isha mundësi ekonomike, ishte dilje. Edhe sa herë shoqet më ftonin, unë gjithmonë nuk bëja skip. Më ftonin një herë, 2 herë, 3 herë, pastaj më ftonte më njëri, se thoshin kjo nuk do të dalim me ne, dhe unë sot jam pas një shoqe, pas një shok, nuk kam asnjë. Po për partner, Ne ishim 3 veta në një shtëpi. partner lidhje Kam pas intime. një kështu sporadik, në një gjë lidhje të shkurtra, po që nuk zjasnin. Unë duhet isha shumicën e kohës në shtëpi. Gatuaj e ti për motrat? Po, se ishin në shkollë duhet të mësonin. Gatuaja, pastroja. Dhe të dyja pastaj u martuan motrat. Pastaj ndodhi diçka tjetër që tashmë të ka lënë një shenjë ty në marrëdhënie me prindrit, që ka lidhje me pronat tuaja të shtëpisë. Ç'a ndodhi pastaj, pas 9 viteve? Po, duke qenë se jam një punë stabël, që kam 9 vjet këtu. Dhe një nga motrat nuk është se ka që është martuar, nuk është se ka kushte shumë të mira ekonomike. Dhe prindrit vendosin që këtë shtëpi ku jetonin ne, t'ja lënë kësaj motrës. Ta kalojnë herën e motrës. Dhe makinën që më kishin blerë mua, ta kalua motrës, duke qenë se ata asnjë aftësi nuk kishin makinë, kurse unë kisha mundësi të shkoj në punë me automjetet e punës ose me ndonjë kolege që nuk më vinte të merrte të shtëpia, të çonte në punë. I ballafaqove prindrit ti për këtë pjesën e ndarjes së pasurisë? Po, Si reaguan? e fola dhe jemi zërje fëmijë, në nxive jetën, nuk shifen këto gjëra mes motrash, si nuk të vjen turp për këto që thua. Ajo ishte jona, e dim ne se ç'a bëjmë me pronat tona. Si ndihesh ti sot? E mërzitur, është gënjur. Marrëdhënia me prindrit si është? Kur jemi larg është shumë mirë, kur flasim telefon është shumë mirë. Kurse kur jemi afër, vetëm zihemi. Po me motrat? Me motrat është shumë mirë, me motrat nuk dua t'i përzjej fare, sepse ato nuk kanë asnjë faj këto mes. Është komplet marrëdhënie tjetër, nuk dua t'i përfshi te kjo. Ajo është vetëm marrëdhënia ime me prindrit, nuk kanë lidhje motrat. Po, që janë Jemi shumë të afërt, edhe fëmijët e tua. shpesh telefon. Protektive për motrat. Shumë protektive për motrat. Ke thënë kur ke rrëfyer historinë e Elonës që kishte edhe një marrëdhënie 6 vjeçare e cila ti mund të shkoj edhe jashtë shtetit, pra ke dhënë thua që kam sakrifikuar kaq shumë nga jeta ime personale, pra unë nuk kam jetë personale për t'ju bindur familjes, aq sa ke sakrifikuar edhe një lidhje të gjatë, sepse personi tjetër do ikte jashtë dhe ti nuk shkoje dot. Po, ka qenë lidhje gjimnazi, edhe unë e kam mbyllur aty 22 vjeç. Aty e mbylla. Sepse duhet ikte jashtë për punë, për gjitha, kurse unë nuk mund të shkoja vetëm se duhet të ndiqja urdhrat e familjes. Ti je 32 vjeç. Po. Dhe padyshim në momentin që ke marr telefon këtu është një moment që ka kaluar shumë muaj që ti ke reflektuar, ke parë, ke kuptuar se çfarë ka ndodhur, ke kuptuar dhe marrëdhënien me prindrit, pozicionin tënd në familje. Tani çfarë je duke bërë për momentin? Tash thjesht po përpiqem të kursej një lek, që të kem një lek për veten time, të blej makinë, thjesht duhet të stabilizoj pjesën financiare time. Jona? Sepse e di që janë Do vetë. të kisha bërë shumë ndalesa gjatë kësaj kohe, se ka thënë goxha momente që mendoj se e kalojnë një pjesë e madhe e njerëzve për ti pas e kaluar të gjitha dhe shumë, mendoj. Së pari dua të kuptoj pak Loj pse mendon se është një diferencë mes mënyrës si trajton mami ty dhe
i trajton ndryshe motrat, se përmendet disa herë këtë gjën. Unë me timen besoj se e kam kuptuar. Po. Se e di që nuk është se e ka bërë këtë gjë se nuk ndo, ose ndon pak. E ka bërë këtë gjë për mua sepse aq ka ditë. Po pse nuk ndryshoi Ndoshta se kam marrëdhënia? qenë fëmija e madh. Okej, por më do të kuptoj këtu. Motrat e tua i ka trajtuar në një formë tjetër, me ta pati një marrëdhënie tjetër. Po, Pasi e kaloi edhe këtë eksperiencë të ndjerit ndryshe si prind, me dy vajza. Pse nuk e ndryshoi marrëdhënien me ty? Por vjoj të ishte kërkuese, vjoj të ishe personi që shpëtonte familjen. nuk e di, ndoshta mund të jetë mundësia e shqiptarëve kjo që fëmia duhet të ndihmoj familjen, duhet të ndihmoj prindrit, që ai sa të ketë mundësi, edhe s'kur ti duke vdek, pra do të ndihmoj familjen. Të bënte Edhe përshtypje. gjithmonë ishte kjo pjesa që se ti je fëmijë i keq. Nëse të kam trajtuar keq, ti ke qenë fëmijë i keq. Se kam tentuar që e kam diskutuar disa herë, edhe nuk kam marrë asnjë fal, asnjë kuptim, nuk kam kuptuar asnjëherë që dalem me vërtet çka kemi bërë ne me këtë fëmijë. Asnjë nuk e kam kuptuar. Dhe gjithmonë sa herë që unë hapja si bisedë, gjithmonë ishte qante. Çaj ke këto, pse më akuzon mua për kështu gjërash? Nuk të kam bërë ty me të keq, ti vetëm keq mban mend, se unë të kam bërë shumë gjëra të mira, po ti si kështu fëmijë je, ti nuk i përmend gjërat e mira. Përmende disa momente që të bënte edhe kritika, apo jo? Për pamjen edhe për aftësitë e tua intelektuale, nëse më Po, them. because unë ja thash dhe Elonës, që unë të kuta 26 vjeç kam ardhur ta kuptoj që dale se nuk që kam e shëmtuar. Jam simpatike. Pse e kishe këtë besim? Aty, kur ngacmonin tjerët, eca në rrugë dhe shifja që më shifnin. Nuk është se isha ka që shëmtuar. Thasha, do në moment më shofi se jam e shëmtuar. Pastaj më vonë, kur kisha ngacmime dhe kur vinë më flisin, thasha dale, se nuk më flasin se jam e shëmtuar. Nuk më shofi se jam e shëmtuar, po më shofi se qenë kam e vërtet simpatike. Tek ty përveç se të kishte sulme ndaj teje, çfarë ndjesie ka? Ose duhet ta them edhe këtë, duke qenë se ti e thua vazhdimisht justifikimin, pra përdor justifikimin për prindin. Ka ndjesi tjetër tek ty në raport me këtë me mamin, me babin? Thash, jam shumë e zhgënjur, por që unë nuk e kuptoj se është me vërtet gjithë ky zhgënjim, nuk jam shumë i natë pse më ka ndodhur kjo gjë, pse më kanë trajtuar kështu, por që përse jo unë doja shmanse shumë. Po Dhe që se mua do më kërkoj nesër ndim, për diçka unë do më parë dhe shko dhe ndimoj. të vjen natyrshëm Nuk e tani. kuptoj as vetë këtë gjë, po. Se natën e kam, më vjen shumë i natë pse më kanë trajtuar kështu. Mërzitëm jam shmanse shumë në zëgjë që kam bërë. Por në qoftë se do më kërkoj ndim, edhe sot në 12 natës, më do nisim direkt do shkoj atje ku duan ata. Kjo gjë është automatike apo e ndjen ti? Ta bësh. E ndjej. Ka shumë fëmijë që marrin këtë rolin e shpëtimtarit, dhe sidomos fëmijët e parë, që i vendosin përgjegjësi, po në rastin e Kloit është pak shumë e tepërt dhe si rrjedhoi kësaj ka zhvilluar dhe një dashuri patologjike me prindit. Pra i do pavarësisht se ata e kanë lënduar dhe lëndojnë akoma. Dhe ka kaluar në pjesë pranimi, që e pranon. Është kështu. Dhe nuk e vën në dyshim edhe sot, domethënë raportin do ta ruaj. Çfarë duhet bëj? Se unë po e dëgjoj me shumë vëmendje mënyrën se si ai flet. Edhe ato çfarë flet, po edhe mënyrën si flet, ka një lloj butësie kur thot diçka sikur qesh me vetë, ka të qeshurën që Qeshur është nga sikleti. nga sikleti, ka Jo, e di pse qesh, sepse as vetë nuk mund t'i besoj gjithë gjërat që më kanë ndodhur. Plas edhe me vete, se me vete si kam mundësi që unë i kam bërë dhe i kam duruar këto gjëra, prandaj qesh, se më duket tragikomike gjithë gjëja. Kloj, lajmi mirë që nuk je vetëm. Shumë skandaloze. Lajmi mirë që si je vetëm në këtë pjesën e si ke bërë gjithë këto gjëra, se unë sa po flisja pak më parë me Jonën që ne rritemi në familje dhe nuk e dim deri kur vlen ato çfarë na thonë, edhe sidomos ne me prindër nga sisteme të tjera, nga një sistem tjetër. Se dim, prindi është çfarë tha nëna, babi është ligj, fjala është ligj edhe nuk dim. Duke qenë se sot tema është për njerëz që janë bindur dëshirave të familjes, e kundërta është rebelizmi. Edhe rebelizmi dhe si fjalë ka është e fortë. Nuk e di, unë e mendoj një njeri që kur rebelon ka një lloj çlirimi, qoftë jo çlirim të dhunshëm, kupton se ajo është e fundit, po ka një lloj çlirimi, ka zërin, ka fuqinë. Unë
në momentin që ti ishe duke folur për të dashurin tënd, ty të ngrit zëri, e kishe shumë të qartë atë marrëdhënie, po ta dëgjoje, ti fole shumë se deri tash ke një lloj shtrirjeje, siç quhet në muzikë. Ke një shtrirje kështu, flet ngadalë, pra flet si kujdestare, si me zëtullët, si ato kujdestaret në filmat me shtëpi fëmijësh të braktisur, kur ishim në një të vegjël edhe ishte një e keqe, po të tjerë flisin me zëtullët të gjithë, edhe ose si infermiere, e ke këtë lloj të foluri. Kjo gjëja ndodhi sepse unë vetëm për atë vendim jam shumë proud për veten time. Po edhe këtu të ndryshoj Për zëri. vendimin që mora për të ndarë nga ai. Për pjesën tjetër ti nuk është se unë jam, besoj dhe Jona, që nuk kemi për shkoputje me prindrit, madje nëse prindrit të kërkojnë, unë jam një çik shumë kështu që shko, nuk ke çfarë të bësh tash, se prindrit nuk ndryshojnë dot. Por unë mendoj që ti duhet të shpërthesh në një formë. Dhe më kujdesë, jo agresivisht. Po si ke mbajtur, dhe madje ti mund të jesh edhe shumë e bukur se sa njerëzit mendojnë se je e bukur, më beso. Ti mund të jesh edhe shumë e bukur se sa ti mendon dhe njerëzit e kanë thënë, por ti ke llojin e karakterit të kujdestares, që nëse ke parë Nën Terezën, Shënmërin, ka një kokë anash dhe të ulur pak, të përkulur, ky është ai simboli i rëndesës i peshës, që ti mban në prerë, po kështu janë të tërë me kokë ulur, edhe Nën Tereza, që si ishte Shënmëria, domethënë, edhe ajo ka kokën e ulur, pa ka një lloj koke anash të ulur, dhe kjo të jep, pra automatikisht të vendos në këto pozita, edhe qoftë në marrëdhënie, kurse kur je e sigurt, kur je shiruar, ri drejt, ri krenare, e mban trupin drejt, gjoksin para, flokët. Dhe unë kam përshtypjen që këtë moment akoma s'e ke kapur. Nuk e di, ndoshta unë se po bëj një analizë ato fallxore, po. Për momentin, po kam njoh dhe raste të tilla plot pafund. Ka pafund raste, kemi në fis pafund raste të tilla. Që e ndjej sikur ti s'ke shpërthyer akoma dhe nuk e di se si mund të shpërthej Jona. Po tani ka filluar. Tani ndoshta është graduale. Është graduale. Po se është 32 vjeç dua. Ndoshta unë nxitoj se kam gatipi. Jona thot prit. Edhe në fakt unë këtu dua ta lavdëroj sepse të bësh një kapërcim që siç po e thoje, të asaj periudhës adoleshencës ku duhet të vendosë rebelizmi dhe shumë psikologë janë dakord që rebelizmi është dhe një aspekt shumë i shëndetshëm që të ndodh në këtë fazë sepse e vën adoleshentin në kontakt më shumë me veten. Jashtë asaj që ka familja për t'i dhënë. Pra në këtë rast ne po e kuptojmë se shumë gjëra gabim na mësohen, kështu që në fazën që ajo s'e ka kapur në adoleshencë po ndodh tani, 32 vjeç, por është për të përgëzuar që po e mendon ta bëj këtë kapërcim tani, se mund të mos ndodhte. Jo, është fantastike që ka bërë analizën edhe kur tha unë qeshta se as vetë si besoj atyre që ka ndodhur. Dhe je 32 vjeç, okay, je re. Janë fjalë shumë të rënda që ka marrë të gjithë kohës, janë si e bukur, si e mirë, gjitha këto krijojnë bërthamën e vetvlerësimit të ulët. Regjizori thotë që është shumë e bukur. Është shumë e bukur. Shiko se po përqendrohemi tek bukuria, Kloj, po unë kam jo regjizori që të shet tash në video call thotë ti je shumë e bukur. Po përqendrohemi tek pjesa e bukurisë, jo sa ajo gjë e rëndësishme, po është ajo, si thua, energjia që lëshon, domethënë vetbesimi, është e gjitha, se bukuri ka të bukura pafund edhe s'japin asgjë. Po ka dhe diçka një rrezik këtu. Nëse ai nuk rebelon plotësisht, domethënë ndaj që rebelimi të kuptoj veten, është edhe në marrëdhënie intime në partneritet, në martesë, që mos i rahaton shumë meshkuj sepse Kloj punon shumë, po kursen për makinën, pra është vetë suficiente, është funksionale. Mos rrezikojnë që e kam si krenari që e përmbyll atë marrëdhënien që ishte ngjashme me mamin. E kam bërë gjatë, po kam vënë tash. E kam bërë shumë dhe atë gjë, po tash e kam ndryshuar. Shumë e rëndësishme ta ndryshosh, Kloj, se e para nuk e din që se je milionere, miliardere me mbajt dhe burrat edhe që se ki kaq shko, po. Jo, kam ndryshuar. Ajo që ndërton sigurinë të një person është eksperienca, kështu që Kloj duket sikur pasi ka dalë nga shtëpia e saj, gjatë rrugës ka mbledhur shumë siguri. Një shoqë që i ka thënë diçka, një shok që i ka komplimentuar, ka parë veten që është shumë e aftë, ka filluar ta vëzhgojë dhe marrëdhënien që nuk ishte ajo që ishte, kështu që gjatë kësaj rruge, mendoj se ajo ka ndërtuar siguri, thjesht fakti që e mendon sikur familja ka ngecur,
Pra është mendimi dhe vuajtja e saj që po del në pa, por nuk po ndodh regres në këtë pikë. Është duke shkuar shumë përpara, sepse Çfarë duhet bëjë një vajzë si Chloe ose një djalë, se vlen për të dy gjinit, në marrëdhënie me prindrit? Pra, nuk është hera e parë, ka ardhur histori të tjera që prindrit kanë bërë dhe ndarjen e pasurisë kanë bërë. Të kujtohet, kemi pasur edhe raste të tjera, që edhe ndarja e pasurisë është bërë me preferenca personale dhe jo me drejtësi. Por çfarë duhet të si duhet ta ketë të marrëdhënie? Pra pa shkëputur ndjeshmërinë, faktin që i ka prindërit, kujdese nëse kanë ndonjë nevojë. Si duhet ta? Te Chloe është integruar shumë pjesa e prindërve. Ta heqësh prindin nga ajo është heqësh një pjesë trupi praktikisht. Nuk mundet që të jetë një distancë e madhe, pavarësisht se ajo tha në distancë jemi shumë afër, pra komunikojmë mirë, kurse në afërsi krijojmë konflikte dhe debate. Debatet janë edhe piknisje mirë që të vendoset në vend ajo që Chloe kërkon për veten, ato jo që ka. Ose të paktën ti thotë që unë jam e lënduar nga kjo gjë që më keni bërë, sado që ata të mos e pranojnë, por e vendos ajo dhe pra po them distanca kategorike me prindër që janë lëndues por nuk e pranojnë, do ishte pak shkatruese për Chloe. Pra kështu e mendoj unë, nuk e di, ma thotë edhe vet Chloe se si e shikon. Pra një lloj largimi i plot. Unë kam tentuar disa herë t'ja them, nuk më kam planuar dhe unë tash thjesht kam heq dorë. Nuk më jam fare. Por e ke të rëndësishme marrëdhënien me ta. Kur e debatoja, ndjesha vetë shumë keq. Isha shumë stresohesha shumë, se që filloj edhe dridhesha dhe kisha rafin shumë shpejt atë zemre. Edhe thjesht kam vendosur let it be, të bëjnë çfarë të dua. Nuk keq se çka bërë nuk mund të bëj, sepse unë kam filluar edhe kufi për çdo gjë, i them, e kam shumë thjesht pa them jo, sepse e di kush jam, e di çfarë më zonja të bëj, çfarë të arri, dhe nuk kam nevojë as për shtëpi, as për asnjë gjë materiale. Sepse unë e di se zonja jam, dhe di që kam për t'ja dalë. E pra është siguria që po Unë që kam dalë me 500.000 lekë rrogë, dhe të ne të jetonin 3 veta në shtëpi, me të ngrënë, me të pirë, me të dalë, me të veshur, me çdo gjë, unë nuk e kam problem t'ja dalë dhe sot që kam rrogë shumë herë të lartë se aq. Bravo. Për këtë. Chloe, ka vetëm një pyetje ka kuriozitet. Çfarë është një gjë e bukur që më nga mami jote që të ka thënë ose babi? Ke ndonjë kujtim që të kanë vlerësuar për diçka ose ndoshta tani kur e shohin që punoni aq që ke rrogën më të lartë, se ndonjëherë këto komplimentet janë me gjendje ekonomike. Tani më thot këtë që ti je e bukur, pse mos gjesh ti dikë, se je shumë e bukur. Edhe unë që e them pikërisht se jam shumë e bukur, nuk po gjej dot një që është aq i bukur sa unë, se nuk kam nevojë unë tani për këtë gjë, sepse unë tani arrita kuptoj se ç'a jam. Arrita shoh vetëm për atë që realisht jam. Unë atëherë nuk e dija. Tani kam filluar ta njoh veten, ta kuptoj. Sa zonja jam në punë, çfarë inteligjencë kam, çfarë pamje kam. Mami që më përpara fillonte të ka ndërtuar një identitet pak të shtrëmbur në aspektin e bukurisë, pra dhe të mënyrës se si ti ishe, tash më ka ndryshuar mendim, të thotë je bukur. Pse pikërisht? Të di që e ka bërë të ndryshë, ose ndoshta do të më mbushi mendje mua që gjej burr. Nuk e di. Ka gjithmonë një Çfarë shkrep në mendje, se ka hall se mos ngel derë. Edhe e them gjithmonë nuk do ngel derën tënde, sepse nuk kam dërmën të vi në shtëpinë tënde. Do ngel derën e ati që ka shtëpinë që ka marrë me qira, jo derën tënde. Aman Chloe, ajo goca e asaj shoqës së mamit, ajo 3 vjet më e vogël, u martua ajo? Po, është martuar në Gjermani. Është mirë ajo, me shkollë me të gjitha. Po. Ajo është shumë mirë. Fiksim kam të gjejmë këto që na krahasonin prindrit. Unë e kam përndjekur për vete. Mirë ishte, në fakt ishte super mirë, më vërtet e kam, bravo. Ajo është këtë as kishte fajzin dhe gjë, po. Mama tona. I don't care. Atë çfarë thotë Chloe për mamin aq dinte, themi të gjithë neve, aq di. Edhe kur kemi ndonjë problem, na thotë tjetri më se aq dinte edhe mami aq ka bër. Neve të shkret vetë këtij brezi, mamat e sotme nuk na thot njëri aq di më kur. Edhe më thënë, në lloj mënyre edhe unë do doja të më thosh njëri aq di ajo. Jo, ne na dënojmë për gjithçka, sidomos tash që na kanë vënë para që kjo s'duhet papritur të tëra dhe ti s'di se si të reagosh se ke edhe i rritur dhe ndryshe përballë këtyre. Por ata aq dinin, dakord.
Por kam vënë diçka, për shembull, te kjo pjesa se po kalojm prapë tek bukuria, kur i thoshte ëma që e shumtuar. Kam vënë diçka tek shumë nëna, që i kishin si krenari që ta dënonin fëmijën e tyre, pra ti flisnin kështu, sepse i kapte ndonjë lloj frike, ose ato vet kanë qenë kinge kur ishin të reja, ose diçka aty, si një lloj traume me këta prindër, që donin që t'i mshonin, sidomos në gjimnaz pjesës të shkollës dhe për të ulin fizikën shumë, e kishin, domethënë, dhe edhe bënin për krenari, edhe thoshin që ç'i duhet asaj të merren me këto. Hajde çdo dal rrugëve si. Pra, dhe po ti thuash ato e kanë si krenari këtë që ç'të të them unë që e bukur, që të marrësh shkollë, të shkosh me çuan e botës. Ndërkohë që futu te mësimet, se edhe kjo dieta absolute e saj ishte e tepruar. Pra, shumë prindër kërkojnë dieta absolute, pastaj ishin disa lloj prindrish. Shumë prindër kanë disa frikra në mendjen e tyre që as nuk janë realiste, as nuk realizojnë kurrë. Thjesht i mbushin fëmijët me frikë për periudhën që ndodh, sepse kjo fakti që po thua, e ndalojnë ose ja heqin atë pjesën e pamjes, ja zvoglojnë, do ishte fjala e duhur, e bëjnë edhe për të mos rënë në gabim. Pra fëmijët mos i hyp veten qef, mos bëj disa gabime që janë të patolerueshme për kontekstin ku jetojmë, dhe kështu është menduar. Pra kjo është frika që mendohet në mendjen e prindit, por kanë si krenari këta, sepse ishin ja dhe prindrit e tjerë, nënat e tjera, po mund të kishte edhe baballar që i doni që gozat lyheshin, vishin shumë bukur, janë ata të tjerë që do duket sa më bukur. Që kanë një projekt tjetër, ndoshta kanë projektin e asaj vajzës që të ketë një mashkull të fuqishëm, me status, me lek. Kurse këto të shkollës e kishin këtë me krenari këtë gjë, që më mirë mos merret me atë. Se kam raste shumë të afërta në familjen time që kanë qenë kështu. Jo unë, po të tjerë, domethënë që duket sigurisht edukimi dhe pamja nuk ecin bashkë, duhet njëra tjetër. Jo fare, do të thënë një vajzë kinge që në mbrëmjen e maturës së Majmond u vesh në mënyrën u vesh si kukull e 1920-s, si një gjyshe kukull, nuk e di. U vesh shumë çuditshëm në krahasim me të tjerët. E veshi ëma, e shkëlqyer me mësime, ajo goca, e shkëlqyer dhe tash është shumë mirë në punë, tani është rebeluar. Ajo, por atëre Majmund që më bënte shumë përshtypje se si e vishtin poshtë gjurit, pra që mos ta kishte, ndërkohë ajo goca ishte dhe e bardh fare, shkreta se vetëm sonte, nuk kishte lidhje fare të rebelonte në atë kohë. Kjo i bashkohet dhe shumë sjelljeve të tjera që prindit dëshiron që fëmia t'i zbaton, sepse ndihet dominant, edhe do që mos i dali e kundërta asaj që ata vendosin. Edhe t'ja heqin këtë aspekt. Ti se thash që ato dihen krenar dhe e përçojnë një çik të pjesën që shisha prindërish jemi ne, edhe tek fëmijë si Kloj, sepse para se të flisim bashkë në telefon, po diskutonim se un kam shumë shembuj nga familje intelektuale dhe me gjendje ekonomike shumë të mirë, që kanë qenë të tillë dhe si thua një lloj mënyre kanë shtypur fëmijët e tyre. Gjithsesi mua më pëlqen shumë pavarësisht çdo gjë që po diskutohet. Tani ajo pjesë kaloi, iku, më vjen mirë që ty iku, po ka ikur me leksione dhe tani po ndryshon edhe për ato çfarë thua për veten tënde. Unë besoj edhe Jona besoj që të sugjeroj të vazhdoj kështu, se është absolutisht, dhe pse është një krizë identiteti e vonuar, por mendoj se është më mirë tani të ndodh ku pjekuria është më e plot, di ta vlerësoj ndryshe prindin, di se çfarë të marrë, çfarë mos marrë, në fjalët që ata tashmë i thonë, dhe gjithë siguria që e tham që është arritur për shkak të asaj eksperiencës. Edhe besoj që nëse bëhet prind do jetë një prind tjetër. Kjo është frika më e madhe. Dhe kanë shumë frikë mos bëhen si prindë. Kjo është frika më e madhe. Po jo me se s'do bësh, ti po punon me veten, nuk do bësh. Mund të marrë gjëra të mira nga ata, besoj që kanë dhe gjëra të mira, nuk besoj te njerëzit një-dimensional, por padyshim nuk ka për të ardhur ty. Nëse ke punuar me veten, edhe kur të kesh referenca, kur të kujtohen gjëra, nuk do doje. Aq inteligjente sa jo. Shumë. Prap ka frikë nga vetja. Faleminderit. Luaj, falenderojmë shumë.